Ishte viti 1856 kur italiani Pietro Marubi themeloi në Shqipëri të parën studio fotografike, të cilën pas vdekjes së mjeshtrit do ta trashëgonte djali i bërësuar i familjes Kodeli, Keli. Ky i ri talentuar do trashëgonte jo vetëm studion, por edhe mbiemrin e mjeshtrit të madh, pasi të gjithë do të njihnin më pas si Keli i Marubit. Pas vdekjes së Kelit, studio e fotografisë do drejtoi nga i biri Geg Marubi, i cili kishte mbaruar studimet në shkollën e parë të filmit dhe fotografisë në Francë për të krijuar një fond që kjo fototek e rrëfen sot si 160 vite histori. Muzeu Kombëtar i Fotografisë Marubi është specifik në llojin e tij, në vetë fotografia është diçka specifike. Kryesisht gjatë muajve të pikut sezonit të veror, vizitueshmëria i përket vizitorit të huaj. Tashmë lajmi është gjithnjë i përhapur që diela e çdo fund muaji është hyrje lirë, muzeu ofron një hyrje të lirë apo edhe festa të ndryshme. Dhe sa i përket statistikave, besoj se ato janë dukshëm në rritje nga viti i kaluar. Kalon numrin për 13,000 vizitor në një vit. Fototeka Marubi do të krijohej si një sektor i muzeut historik të qytetit të Shkodrës në vitin 1970, ndërsa në vitin 2003 merr statusin e institucionit kombëtar si vetmi muzej fotografisë në Shqipëri. Aktualisht në këtë muze ka 2 ekspozita, por virtualisht mund të shijohen edhe shumë vepra të Marubëve. Muzeu nuk luan thjesht një politikë për 3 muaj, po ai është i shmëndar në një vit kalendarik në momente të ndryshme. Tashmë për një fillim të këtij viti, i program do të jetë masat i nxjeshur aktivitete, përfshirë këtu realizimin e workshopeve të ndryshme, pra programi edukativ dhe i ekspozitave. Mendoj që janë 2 momente të rëndësishme se çfarë vërtet muzeu i ofrojnë vizitorve. Në gusht dhe në tetor do pasohen me disa ekspozita tjera. Sot Fototeka Kombëtare Marubi mbetet i vetmi institucion përfaqësues i artit të fotografisë në Shqipëri, që në fond mban punët e Pietro Marubit, Mat Kodelit, Kel Marubit, Geg Marubit, Kolid Romenos e Ded Jakovës.